Komuna e Ferizajt njihet për nivelin e mirë të transparencës publike, për këtë kanë treguar raportet të ndryshme që janë publikuar kohë pas kohë. Shefi kabinetit të kryetarit Aliu Albion Sherifi ka treguar se vitit 2023 sfit pati të lashet me vefaqen e komunës, dërsa në tërsi ka qenë afër publikut me informim rreth punës e projekteve. Komuna e Ferizajt tashmë dini që ka një tradit disa vjeçare pra të qenurit kampion në fushën e transparencës komunale. Kjo jo se themi ne, por e thojnë organizatat të ndryshme që monitorojnë punën e komunës Ferizajt në këtë rast edhe nga ana juaj, pra si media, por edhe gjithë aktivitetet që plasohen në rrjetet sociale, në media të ndryshme, por edhe në grupe të ndryshme, këtë rast të shoqërisë civile. Ferizaj pra ka një traditë të transparencës komunale. Natyrisht ne edhe vitin që shkoi, pra vitin 2023, jemi përballur edhe me sfidat të caktuara. Sfidat kryesisht kanë qenë jo në varësitë e komunës së Ferizajt, kryesisht problemet që kemi pasur dhe që janë të mirë njohur edhe për publikun, por edhe për juve si media, pra problemet me vefaqen e komunës, e cila disa herë ka qenë jashtë funksionit, që ka bërë të vështirë punën tonë sa i përket transparencës komunale, por megjithatë ne përmes kanaleve alternative, mënyrave alternative kemi arritur që ta deportojmë informacionin përkatësisht njoftimet sa i përket aktivitetit të komunës, tek qytetarët, përmes rrjeteve sociale, përmes mediave, përmes konferencave të ndryshme për shtyp. Pra përgjithsisht mund të themi që komuna e Ferizajt ka një traditë të llogaridhënies dhe transparencës para qytetarëve dhe si e tillë pra në vitin 2024 presim që edhe përmes formave të reja përkatësisht të formave alternative të arrim edhe tek qytetarët pra përmes këtyre formave për transparencën komunale që të plasojmë informacionin përkatësisht veprimtarinë që zhvillohet nga ana e komunës Ferizajt, përkatësisht drejtorive të ndryshme, zyrës kryetarit, por edhe institucioneve në varësi të komunës së Ferizajt. Kjo mund të themi që është një gjendje sa i përket transparencës. Transparenca komunale vlerësohet jo vetëm nga institucionet e prore, po i quaj ashtu, siç është Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal, mirë po vlerësohet edhe në matje të ndryshme edhe nga organizata të ndryshme të shoqërisë civile. Ne vazhdueshëm kemi pas bilanc përkatësisht raporte pozitive sa i përket transparencës komunale si komune Ferizajt. Kemi bërë mjaft me kapacitetet tona sa i përket kësaj komponente, pra duke shumë fishuar edhe numrin e publikimeve, por edhe funksionalizimet e vefaqeve, publikimin e dokumenteve të ndryshme zyrtare. Sot qytetarët Ferizajës mund të marrin çfarëdo informacioni qoftë përmes vefaqes zyrtare, pra ku janë publikuara këto dokumente, përmes qasjes në dokumente publike, por edhe formave alternative që përdoren si rrjetet sociale, pra ku mund të plasohet dhe është plasuar vazhdueshëm informacioni sa i përket veprimtarisë komunës. Pra nuk mund të themi që nuk ka informacione mbi veprimtarinë e komunës. Përkundrazi, është shumë fishuar dhe përdallim nga mandatet e kaluara, flas për qeverisjet e kaluara, komuna e Ferizajt përkatësisht, qeverisja aktuale, kryetarit Aliu është shquar pra në këtë nivel pra të transparencës komunale, duke bërë investimin si kadrovik, por edhe teknik që të arrij ky informacion tek qytetarët. Bashkëpunim të mirë komuna ka edhe me mediat lokale, ashtu si kurse edhe me ato qëndrore. Ferizaj paraqet një qendër të rëndësishme pra të zhvillimeve të ndryshme, qofshin politike, qofshin ekonomike, qofshin kulturore apo të fushave të ndryshme. Natyrisht kjo ka zgjuar dhe interesimin e vazhdueshëm të mediave, qofshin ato lokale, qofshin ato qendrore dhe të mediave të tjera. Ne vazhdueshëm kemi pasur një komunikim të shkëlqyeshëm me mediat, qofshin ato lokale dhe qendrore, për cilat i falenderoj për gjithë bashkëpunimin që kemi pasur gjatë vitit 2023 për të ruar pra që edhe në vitin 2024 të vazhdojmë këtë bashkëpunim. Natyrisht përmenda edhe më herët sfidat që janë sidomos në zyrën e informimit, ku zyra e informimit aktualisht ka të punësuar vetëm një zyrtar pra për informim publik, për një komunë të madhe siç është komuna e Ferizajt, pra me një numër të administratës të tillë, por edhe me një volum kaq të madh të aktiviteteve dhe punëve publike që realizon kjo qeverisje, natyrisht është sfiduese, është e vështirë pra që të përballohen gjithë këto kapacitete me vetëm një zyrtar pra të informimit publik, mirëpo megjithatë në forma të ndryshme kemi arritur pra, siç përmenda edhe më herët, që ta bëjmë punën tonë, të jemi transparent para qytetarëve. Zaten kjo ka qenë edhe motoja përkatësisht fjalkalimi kryesor me cilin është konsoliduar qeverisja e kryetarit Aliu, pra që të ketë transparencë për gjitha veprimet, për dokumentet të ndryshme, për gjithë veprimtarin që zhvillohet në kuadrë të administratës komunale dhe në projekte të ndryshme. Ju përmendët që vitin e kaluar ka pasur një frekuentim të madh të mediave edhe qendrore në komunën e Ferizajt. Kjo është tregues që qeverisja lokale pra po zhvillon projekte unike, po zhvillon projekte të veçanta, po zhvillon projekte madhore për cilat kanë zgjuar interesim
edhe tek media qendrore dhe si e tillë, pra jemi të gatshëm që të vazhdojmë këtë bashkëpunim duke i falendëruar për gjithë vitet e kaluara pra që kemi bashkëpunuar me këto media në plasimin e informatës tek qytetarët. Komuna e Ferizajt edhe në profilin e saj në Facebook është shumë aktive në informim të publikut.